Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Mje ku je purdër, kur mos pini kafe pas kësaj ore. Kafia është një pje dashur në të gjithë botën, por a e dini se koha që e konsumojmë mund të ndikoj në efektet e saj në trupin dhe mandjen tonë, kafja ofron përfitimet të shumëta për shëndetin dhe mirë qënjen. Ajo mundë që të përmjërsoj për qëndrimin, mëndjen duke në ndihmuar në luftimin e lodhjes. Me gjitha të, për të përfituar, sa më shumë nga kafeina, është nevojshme që të konsumoni kafe në kohën e duhur. Momenti ideal Koha ideale për të marë kafeinë është në mëngjes në një hark kohor nga ora 9 të gjusmë dheri në orën 11 të gjusmë. Neuroshkencetarë dhe studiuesit thonë se në këtë periud kohore, nivelli kortizolit i cili në ndihmon të qëndrojmë zgjuar në gjak, bie fiziologikisht për të përgatitur për kulmin e ardhshëm i cili do të ndodhë midis orës 12 dhe një Dhe për këtë arsye është koha e mirë për të pirë kafe Gjithashtu, pirja e kafes sa pozjoni është jo produktive Marja e kafeinës në kohën e gabuar mundet të kryojë varësi për më tepër Pirja e kafes sa pozjoni është jo produktive Konsumojni me moderim Pavarësisht se në cilën orë zgjidhni për të pirë kafe, është e rëndësishme të konsumoni me moderim dhe të merrni parasysh ndjeshmëritë tuaja individuale, pasi shumë kafe mund të kenë efekte negative si për shembull ankth, pa gjumsi dhe nervozizëm. Çfarë ndodh me trupin tonë kur konsumojmë kafe esën në mëngjes? të zjojsh në mëngjes dhe të rëmbeni me shpejtësi kafen të uaj të preferuar nuk është të zgjidhja më e mirë një grup studiuesish nga Universiteti Nevada zbuluan se lumi i kafes mundet të përdoret si bio naft, por kafja me të cilën një ditën, një piesë e mirë e njërzve mund të mos jetë mënyra më e mirë për të afiluar ditën. Në fakt, mjekët besojnë se koha më e mirë për të shijuar kafe në është mëngjesi i vonë, midis orës 9.30 dhe 11.30 para dite. Këtu në do t'ju tregojmë efektet që mund të ketë kafeina në trupin tonë kër e pima të me stomak bosh, ju mund të ndiheni më të fjetur. Kafja është një pjesë gjimi prej shumë për neshë, por pyrja e saj sa po të dilni nga shtrati, mundet që të ketë efektin e kundërt. Kafeina dëfishon nivellit të hormoneve të stresit dhe mundet që të qoj në probleme me gjumin, gjëhet cila rezulton në lodhje. Nëse e fillon një ditën tuaj me një filgjan kapucina me sheqer, mundet që të ndihe një përsëri të përgjumër pas një peryude të shkurë tërkohore. Kjo ndodh sepse trupi ynë prodhon insulin për të kompestuar sheqerin duke bërë që nivellet e glukozës në gjak të bijen, gjë e cila rezulton në munges të energjie dhe angthi. Trupi juaj mundet të humbas mineralet më shpejt. Pirja e dozës tuaj të rejku të kafesë, Herët në mëngjes mund të bëjë që të unëbisni shumë vitamina dhe minerale thelbësore. Munde që të sabotoj thitin e hekurit, magnezdi dhe vitaminave B të cilat janë njetike për sistemin ton nërvorë. Shumë kafein gjithashtu mund të nëzirë kalcium nga kocka tuaja duke i bërë ato më të dopta mundet që të kryoj probleme me stomakun. Kafeina aktivizon sistemin ton nervor i cilin nga ana tjetër ndikon në zdorën e trash dhe mundet të shkaktoj diare. Shumë njërës gjithashtu pëlqen të shtojnë qumër shton krem në filxanin e tyre të mëngjesit dhe përjedhoj shumë një ca prej nesh kanë vështirësi në tretjen e laktozës. Kjo mund e të shkaktoj, shqetëstime në stomak mund të qoj në shtim të peshës edhe pse kafeja e zes mund të undihmoj të diq një dhjamin, ajo gjithashtu mund të prish modele tuaja të shëndechme të gjumit. Kur nuk flinim jaftueshëm, keni tendenësën të ndjeni më të uritur dhe të keni më shumë dëshira për ushqime të ëmbla shumë loje kafe është i pjet me kafe të përzjera me mbëlsues, janë të mbushura me sheqer dhe kalori duke u bërë shkak për shtim në pesh, mundet që të përkeqësoj angthin, kur zgjoni në mëngjes nivele tuaja të hormoneve të stresit janë në zakonisht të larta, për shkak se kafeina është një stimulues Ajo i e trupit tuaj një efekt nervoz dhe madje mund të shkaktoj angthim për disa njërës. Mundet që të thaj lëkurën tuaj. Për shkak se kafeina ju bën të përdor një tualetin më shpesh, ajo dehidraton trupin tuaj. Kur ju dehidratoheni, është më e vështirë që toksinat të dalin nga trupi për mes lëkurës tuaj. Kjo nga ana tjetër e than lëkurën dhe e bën atëm më të prekshme, ndaj problemeve të ndryshme si për shëmbull, rudhat e parakoshme, mund të rris nivelin e sheqerit në gjak. Filxani juaj i kafes e bën më të vështirë për që liza tuaja për të reguluar nivelin e sheqerit në gjak i cili mundet që të qoj në të mundjet të ndryshme. Sheqeri i lartë në gjak nga ana tjetër mundet që të shtëqoj në shtim në pesh dhe matit të rist edhe rezikun e infekcioneve të lëkurës tuaj. Gjithashtu, këtu dhe të mësoni gabimin që ne bëjmë kurpim kafe. Për shumë për ne, shkafja është një pjesë e do mosdosh rutinës e përdiqme, e disponueshme për të na dhënë një nëzitje të madhe të energjisë e cila në nevojitet në mëngjes ose në mbrëmje. Si pas hulumtimeve, ju duhet të që të shmangni konsumin e kafes rreth orës 2 ose të pak të shtator, para se ju të flini gjumë, Një studim zbuloj se konsumimi i kafes 6 orë para shtratit a komandikonte në gjumë edhe psa ta nuk i ndjenin më efektet e kafeinës. Me gjitha të, pjesmashtit e studimit ishi në gjëndje të bini në gjumë pa problem. Studiuesit e gjumit zbuluan se kafeina e konsumuar me njëherë para shtratit, 3 orë para shtratit dhe deri në 6 orë para shtratit, të gjitha rezultuan në efekte prishës dhe në gjumë. Si pas studimeve të tjera të bëra, pjirja e ekuivalentit të një eksperimentit të dyfisht, tre orë para shtratit mund të kthej orën e trupit, prapa po thues e një orë. Kjo gjë lidhet me së mundjën e zemrës dhe që regullimet neurodegeneruese të tjeda si alëzhajmer. Nuk bët fjal vetëm për kafejina që gjendet në kafe, por edhe të këpijet energjike me sod apo me sheqer nga të shtuar. Koha më e dobishme për të konsumuar kafe është ora 10 e para ditës, sa i përket konsumit të përgjithshëm. Klinikat të rekomandojnë mbajtje e konsumit të kafeinës 400 mg në ditë, ose a fërstisht 4 filxan kafeje. Nëse doni të dëgjoni, Video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bë një like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyre ato. Falemin deri që e pat video në tonë. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falemin derit.